etnik grek. Dhe një pyetje fundit, si ndiheni kur pakica greke është përfaqësuar formalisht, realisht është përfaqësuar nga dy kandidatë, por formalisht nga një. Dhe po ai qet komuniteti çam në Shqipëri ka po një kandidat. Si a keni në një plan tuaj për të folur për këtë problemin çam? Pavarësisht pikpamjet të ndryshme që mund të ndani nga qeveria, a keni një tabu që nuk flisni fare për të çështje sikur se ekziston? Ne është e vërteta që kemi folur në përmjet dulës. Do më thëmë partia, deri tani ishte, a i ka bërë disa prononcime të cilat mund të ishin dhe të tjetë personale. Unë nuk doja sot të mere një pozicion për këtë qështje. Jo, thjeshtë, këta mbëjat më folur. Jo se i trembim realitetit, realiteti është a i që ka pranuar dhe historia. Sigurisht, unë nuk do thoshja, nuk do disha vërtet me një qëndrim të prerë që ekziston apo nuk ekziston kjo problem që me Zotin Dule kemi bërë disa herë debate. Neve, si minoritet, do të jemi shumë të kujdesëm ndaj trajtimit të problemeve që ka një komunitet tjetër. Pra, ne jemi një komunitet. Ata vërtet pretendojnë se kanë disa të drejta historike të tyre. Komuniteti grek me komunitetin çam ose minoriteti grek me komunitetin çam në mos kanë vija paralele, kanë vija që nuk përplasen. Pra, nuk jemi... S'ka një konflikt me njëri tjetër. Nuk kanë një asnjë konflikt historik dhe si të paraluftës dhe si të pasluftës. Kështu që neve do të jemi shumë të kujdesëm për shprehjen për një komunitet tjetër ose edhe për një minoritet tjetër, do thosha. Pra, në këtë aspekt, unë do thosha që duke i përgjigjur pjesës tuaj që ne përfaqësohemi nga një deputet nga radhë dhe minoritetit. Unë do thosha ka ndryshuar pak sa harta, është zgjeruar pjesëmarrja formalisht, është por realisht po. Formalisht po, do më ne kemi 4-5 deputet të origjinës greke në parlament, pamërësisht që Zotit Dule... Dhe ata kanë 4-5 sa, po të... Dhe ata kanë 4-5 sa, po gjithës si unë nuk më të bëjas një krasim, se ne jemi një minoritet grek, ata jenë një komunitet shqiptarës të cilit kanë një pretendim ekstra nga shumica e shqiptarëve, dhe do thosha që është në të mirën e minoritetit, edhe kjo përqasja ose preferencët i kanë pasur partitë e më dha për t'i futur në fletë e votimit të tyre dhe ata të jenë sot kandidatë edhe të minoritetit grek. Unë kështu do të thosha që këta do të jenë pavarësisht që Zoti Dule thotë që vetëm ai është i minoritetit grek, unë do të thosha që edhe Ksera dhe deputetë të tjerë që janë në partitë të tjera në një farmase, jo direkt, po janë dhe përfaqësues të këtij minoritetit dhe të interesit.